Mirëmëngjes, shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Shifra e të vdekurve në Turqi e Siri, sipas e tërmetit shkatrues të SHN-s, ka arritur në mbi 3600, raporton BBC. Sipas agjencisë turke të menaxhimit të katastrofave, raportohet për 2316 të vdekur në Turqi. Ndërkohë në Siri, qeveria ka raportuar për 1293 të vdekur. Ekipet emergjente dhe ekspertët nga mbar bota janë duke arritur në Turqi dhe Siri për të ndihmuar në operacionet e kërkim shpëtimit në rajonet e goditura nga dy termetet më të fuqishme në dekada. Sipas njoftimeve, termetet, njëri fuqis 7.8 dhe tjetri 7.5 në shkallë të Richterit, shkaktuan dëme masive dhe mijëra viktima në pjesën juglindore të Turqisë dhe atë verilindore të Sirisë. Ekipet emergjente nga të dy anët e kufirit njoftojnë për numra çdo herë më të mëdhaj të viktimave të konfirmuara, përderisa besohet se mijëra njerëz janë ende në rrënujat e ndërtesave të shkatruara nga termetet. Besohet se vetëm në Turqi janë shkatruar apo dëmtuar rënd më shumë se 5.000 ndërtesa. Përderisa situata në Siri mund të jetë edhe më e keqe, Organizata Botërore Shëndetësisë paralajmëroi se druan që numri përfundimtar i viktimave do të jetë më i lartë se 10.000, ndërsa shpëtimtarët thonë se përveç infrastrukturës së dëmtuar, edhe moti i ftohtë po pengon në zhvillimin e operacioneve. Ndërkohë, sismologët kanë paralajmëruar banorët e rajoneve të goditura, si dhe ekipet shpëtimtare, që gjatë 28 orëve të ardhshme mund të pritën 10 termete përcjellëse, më të vogla në fuqi, për të cilat mund të shkaktojnë viktima të reja, për shkak të dëmeve ekzistuese në shumë prej ndërtesave dhe pjesëve të infrastrukturës. Ekipet e specializuara të FSK-s mbrëm kanë udhëtuar për në Turqi për t'ju dalë në ndihmë qytetarëve të këtij shteti pas tërmeteve që goditën në mëngjesin e hershëm Turqinë dhe Sirinë. Këtë ka bërë të ditur Ministri i Mbrojtjes Armend Mehaj. Mehaj tha se kontingenti i ushtarëve përbëhet nga specialistë të kërkim shpëtimit urban, mjekësi emergjente dhe njësit e K9 dhe se varsisht nga nevoja dhe kërkesat e ditëve në vijim, do të shtojnë kapacitetet reaguese për reagim, kërkim shpëtim dhe sanim të pasojave të termetit. Ministri Mehaj ka thënë se Republika e Kosovës ka ushtrim profesionale me moral të lartë për të qenë në shërbim të vendit dhe vendeve e popujve miq, kudo dhe kurdo që shfaqet nevoja. Prezidenti Vjosa Osmani me ftesë të homologut Milo Djukanovic ka udhëtuar për vizitë zyrtare në Maltizi. Përveç konfirmimit të marrëdhënieve të shkëlqyeshme ndërshtetërore, do të diskutohet edhe për situatën e deritanishme politike dhe të sigurisë në rajon, si dhe mundësitë e thellimit të bashkëpunimit, njofton zyra e prezidencës. Në agjendën e Osmanit është edhe takimi me kryeministrin Dritan Abazovic, ndërsa pas Podgoricës, Osmani do të qëndrojë edhe në komunën e Ulqinit dhe të Tuzit, ku do të pritet nga autoritetet komunale atje. Kryeministri Albin Kurti dhe krye negociatori Besnik Bislimi dje zhvilluan një drekpune me emisarin e BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Pas këtij takimi, Kurti theksoi se Kosova e pranon propozimin e BE-s për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Ajo që duhet theksuar është se gjithçka u zhvillua rreth propozimit të Bashkimit Evropian për një marrëveshje ligjërisht të obligueshme, ndërkombëtarisht të obligueshme ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për normalizim të marrëdhënieve. Ne e pranojmë këtë propozimin e Bashkimit Evropian, siç e kemi thënë edhe më herët, si një bazë të mirë për diskutimet e mbështetshme, si një platformë solide për të ecur përpara. Çështje e pyetje të caktuara kanë ngelur të trajtohen së shpejti në bisedimet në Bruxelles, e që kanë të bëjnë me mekanizmat implementues, me garancitë ndërkombëtare dhe me sekuencimin kohor. Kreu
i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi. Sipas tij, kryeministri Kurti deklaroi se ka pranuar propozimin franko-gjerman pa shpjeguar asnjëherë për qytetarët e Republikës së Kosovës se çka përmban ai propozim. Krasniqi, mes të tjera, shka paraqitur edhe disa pyetje për qeverinë, duke i pyetur se ku kanë mbetur kushtet e Kurtit, cilat prej tyre janë plotësuar e cilat jo, a janë të përfshira në planin evropian edhe kushtet e Serbisë, si dhe a parasheh marveshja njohjen e ndërsjell. Të nëruar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve, bashkë takohemi në edicion në orës 9. Mirupafshim.